Në zonën e ish kënetës është bërë një shembje ndërtese nga inspektoriati ndërtimori bashkisë Durrësit dhe mjediset ku zhvillonte veprimtarinë e saj qendra komunitare jeta e re. Nuk janë më. Ndërsa ishte ngritur mendimin e organizatave humanitare ndërkombëtare dhe kontributin vullnetar të banorëve të zonës, qendra komunitare i shërbente banorëve të zonës për të marrë shumë nga shërbimet për të cilat ata kanë nevojë, për më tepër që shteti nuk është ende në gjendje t'i ofrojë ato shërbime. Qendra komunitare Jeta e Re ishte bërë vend takimi i grupimeve të ndryshme të shoqërisë civile për të ndihmuar komunitetin në nevojë të zonës, por me një vendim selektiv dhe të pakuptimt ndërtesa u prish. Drejtori ekzekutiv i shoqatës Jeta e Re, Nikol Prenga, thotë se bashkia e Durrësit nuk priti as përfundimin e procesit gjyqësor. Me propozim të ky bashkaku të Vendgjordaka, u shëtru kjo ndërtesë, që është një dëmë shumë i malë, moral, ekonomi, hapa të ligjërë të orënët janë, neve i kemi bërë letër, kemi bërë kalzim penal, në përgjurin e përgjithme për Vendgjordakon, si personi kryesor për gjejës, dhe imi drejtuar gjykatës administrative, për të ndërhyrë, po inspektorët i Durrësit dhe bashkia e Durrësit nuk pyti për këtë problem. Ajo i vonë fadrome, ne prishi në një kohë kërë këshim procesisar, pra u thyje regulli që për kalim procesisar nuk ka drejt pa vendosë gjykata, ta s'pytën gjykata ndas njëri, nuk pytën. Si pas Prengës, ndërtesa e shembur nuk ka qenë as mbi kolektor dhe as afër ndonjë kryqëzimi. Pas ndërtimit të saj, janë bërë edhe rreth 20.000 ndërtime pa leje në kënetë, që janë legalizuar ose janë në proces legalizimi dhe as një prej tyre nuk është shembur.